Ministri i Administratës Publike Mahir Jakçilar tha se me këtë marrëveshje bashkëpunimi me Shqipërinë do të ketë qeverisje më të mirë në administratën publike. Në këtë marrëveshje janë paraqitur segmentet e kooperimit të përbashkët me qëllim të përmirësimit të sektorit të administratës publike dhe mirë qeverisjes, si dhe për zhvillimin e mëtejme të aftësive dhe kapaciteteve administrative të dyja vendeve. Prandaj, dhe për zbatimin në plotni të kësaj marrëveshjeve që nga nënshkrimi e saj ekipet të dyja shteteve janë angazhuar në zbërtimin e segmenteve të bashkëpunimit në aktivitete konkrete, duke i sistematizuar ato në komponente që kanë të bëjnë qoftë me aspektin institucional të reformës së administratës publike, me aspektin procedural, apo edhe me aspektet të përmirësimit të burimeve njerëzore. Të gjitha këto aktivitete janë pasqyruar në një dokument të përbashkët punë të dyja shteteve, të quajtur plani i veprimit. Ministrja nga Shqipëria, Milena Harito, tha se kjo marrëveshje është domosdoshmëri për përmirësimin e jetës së qytetarëve.